Këtë të diel besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë të dielën e Nëntë Llukait, ditë në të cilën lexohet pjesa e Ungjillit që flet për të pasurin e pamend. Pjesa e shkrimit të shenjtë që lexohet sot flet për një njeri të pasur, i cili shpresën e tij e kishte vetëm te të mirat materiale dhe kishte harruar Perëndinë dhe njerëzit e tij të afër. Por Perëndia të natë mori shpirtin e tij dhe e gjeti të papërgatitur për jetën e përjetshme. Gjithçka që ai ngriti dhe mendonte të ngrinte, humbi dhe u shua sepse ishte I vetëm. Ai ishte me xhepa plot, zemrën bosh, I pasur me para, por I varfër në shpirt, I mbushur me të mira, por I zbrazur nga dashuria. Këtë periudhë, e cila përkon me fillimin e kreshmëve të kryshlindjeve, kjo pjesë e Ungjillit ka një rëndësi të veçantë dhe shërben si busull për të gjithë ata që dëshirojnë të jetojnë një jetë me nder dhe bekimin e Zotit. Pasuria në vetvete nuk është diçka e keqe. Menaxhimi I saj na bën njerëz të mirë ose të këqij. Virtytet e mira janë stolia që zbukurojnë në të vërtetë çdo njeri. Besimtarët e krishterë ortodoks morën sot mesazhin e rëndësishëm se thesari I vërtetë është dashuria, njeridashja dhe marrëdhënia e drejtë reciproke me njerëzit që I rrethojnë. Të ofrojnë dashuri të ata që kanë nevojë. Besimtarët tohen të bëhen të pasur me çdo vepër të mirë të pëlqyeshme nga Perëndia për të trashëguar mbretërinë e qiejve.